Në fakt, ke pasur një periut të ngarkuar, se arritet të prodosh gati një album vetëm në pak ko. Po, më rrënda si një vit e gjysë, këm realizu edhe këm transmitu 16 këngë. 16 këngë, një vit e gjysë. Sot do transmitu të 17 vjeta. Po, 17 këngë. Po, brenda një vitë të gjysë. Po, me videoklipi me gjitha. Ta një këtë e bëre që pasaj bësh një si ato biznesmenet e investon fort, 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 dhe rri vjelë frytet? Jo, po me që jemi edhe në pandemi, mm -hmm. pak ma shumë kisha ko, okay. që të mere më dhe me muzikë, dhe me realizimin e këngëve, edhe kështu që Tanitu, për, për festa besoj është të periuda më e njëshur kjo për e shto verën me aktivitete, ku e... do t'jesh? Po, unë për moment do t'jem punën teme, nuk do t'kem aktivitete direkt live me publikun, përshka që janë edhe kushtet e kufizun po e pandemis. A posë në Zvicër po, vazhdojnë Zvijcer. në komë atjenë kushtet të... Po, po. Qartë, po, dërrinë dë në Shqipërinë të sakosë? Dërrinë esër. Shqipërinë, Kosovë? <laughs> dërrinë esër. E, qartë, nuk e kemi qepë, do më e kam e qepë, jo e kam e qepë, qep, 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 po nuk kam kohë. A, qar, jo, pa, çfarë? Po mi mund të bash një... një leje punë të rish bësh sa koncert tek tezë. Lekja dhe këto çkëta apo? Po sigurisht, po si, po e bajë pa sa është problemi me le, lekut, po është problemi i kosë edhe për shkak që jemi në pandemi. Mm -hmm. Po besoj që vitin e ardhshëm të shpresojmë që jashtë edhe vetë më një për gjithë njerëzimit. Sh, shumë e çuditshme të... në fakt kur na vin miqi nga jashtë, vazhdojmë flasin akoma për kushte kufizimit, ne arrua, nfakt, këtë, në Shqipëri të, kemi harruar në fakt këtë. Do të thonë shohim lajme në një herë që jo po mikroni, jo po Negroni, po se kemi mundin komplet të, të lirë të që i Ti ke marrë maska me vete nga Zvicra, besoj. Po me maska, së dalem pa maska. Shumë mirë, nuk do i përdojë shkur, Bekim. Seriosisht, dhe më tenë. Këtu është Shqipëri. Tu e... jo njërë, e po. Tani, për qatë mërë mali nga Shqipëria dhe nga Kosova, kur i këtërë, është, a kene një tradit në invest që e bënë sa po këtë eshë? Kene një merak të ndinë? Po takoj sa ma shumë... Edhe ti vjen shpesh? Nfra. Po, gjithë muaj, po vi. Uh -huh. Po, gjithë muaj, vi me shumë realizime, me shumë garkes, dhe më thonë, okay. për realizimin e projekteve, dhe ka, dhe më thonë, në është shumë muaj që nuk kam ko me taku as me që për një kafe. E dhe kështu që kësa i radhe nuk kam realizime, vetëm promovime, dhe kështu Ashtu. që dëshvizaj rasin sot dhe dhe nesër takoj sa ma shumë me Super, la fol pak për këngën e 17 tani ke filluar me aq shumë këngë sa pse nuk i bie shkurt për shembull, mos i Pasit. mos i vesh tituj, po vetëm numra. <laughs> vetëm numra. Përshëndetje, kjo është kënga 18 fraksion 2 me edhe më në gërm të vogël. Edhe më në gërm, më në edicion. La fol pak për 17. E 17 është sot që do të promovohet, domethënë. Mm -hmm. është kënga prapë për Shqipërinë dhe për shqiptarin. Është okay. Shqipëri më i bukur emër. Okej. Okay. Ës një këngë patriotike, meritim të mirë që kemi realizuar këtu në Tiranë, te parku Në parkur i mija? Parkur kemi bo një pjesë, dhe një pjesë kemi bët të të një palat këtu, afer parkur të rinja, do më dhonë njemi në katin e 14.